Përshëndetje. Tema që kemi në sot, në fakt do të filloj me Voltairin. Dua, ju lutem, vëmendjen tuaj. Do të shfaqim një film i cili është me titra në shqip, është përkthyer në shqip. Do ta lexoni me vëmendje, do ta dëgjoni me shumë vëmendje. Secili nga ju në fletorin e filozofisë do mbaj shënim një ide, një koncept, një pamje, një koment për atë çka do shikoni. Dhe mbi të do të ngren pastaj diskutimin e minutave të para ku do flasim për Voltairin. Ju lutem më jepni mundësinë që ne ta njohim gjatë orës filozofisë në gjithë dimensionin e tij. Shikoni pak çfarë thuhet për të, çfarë komentesh ka dhe çfarë bëri ai që ka hyrë në librin tuaj të filozofisë dhe në historinë e filozofisë botërore. E ndjekim bashkë dhe pastaj komentojmë. Marie Arouet was born in Paris in 1694. His father, a well-established lawyer, sent him to the best school in the capital, and by all accounts he was a brilliant student. The young Arouet decided at an early age to make his name as a writer, or rather to remake his name, as the first thing he did was to change this name to Voltaire. The 18th century is often referred to as the Age of Reason or the Age of Enlightenment, but sometimes more fairly simply as the Age of Voltaire. So changing his name was a good call. The Age of Arouet would just not have worked quite as well. Voltaire was precociously talented as a poet. At the age of only 24, he had his first verse tragedy performed at the Comédie Française. By then, he'd already begun work on an epic poem about the French religious civil wars of the 16th century, glorifying Henry IV as the king who brought peace by pragmatically converting from Protestantism to Catholicism. This was to be a subject dear to Voltaire's heart, for under the guise of writing a national epic, he was dwelling at length on the bloody consequences of religious intolerance. Right from the start, Voltaire's views on religion were expressed robustly. He was not an atheist, in part because he thought that some minimal belief in a deity was useful for social cohesion. Voltaire's God had created the world, instilled in us a sense of good and evil, and then basically taken a back seat. This was known as rational religion, or in the 18th century called natural religion or deism, and it had no truck with metaphysics of any kind. Voltaire was basically a man of reason who loathed fanaticism, idolatry, and superstition. That men can kill each other to defend some bit of religious doctrine which they scarcely understand is something he found repellent, and he reserved his greatest hatred for the clerics who exploited the credulity of believers to maintain their own power base. Voltaire wanted religion, but not the church. For obvious reasons, the Catholic authorities were not keen for Voltaire's poem about Henry IV, La Henriade, to be published in France. So Voltaire decided to go and publish it in London instead, and in 1726 went and travelled to England. What began as a business trip soon turned, however, into something quite different, and Voltaire ended up staying in England for some 2.5 years. He learned to speak English fluently, got to know writers and politicians, and became a great admirer of English Protestant culture. He decided to write a book about his experience of England, and the Letters Concerning the English Nation appeared first in English in 1733. The French authorities were horrified. The book was censored, and Voltaire only narrowly avoided prison. That's because the book presented an informal portrait of English culture in a witty and ironical style, looking in turn at religion, politics, science, and literature in ways that were critical, implicitly, of French culture and politics. Here, for example, is how Voltaire presents the Royal Exchange, a handsome building in the heart of the city of London where merchants from across the world would meet to transact business. Take a view of the Royal Exchange, Voltaire wrote, where the representatives of all nations meet for the benefit of mankind. There, the Jew, the Mahometan, and the Christian transact together as though they all profess the same religion and give the name of infidel to none but bankrupts. There, the Presbyterian confides in the Anabaptist, and the churchman depends on the Quaker's word. At the breaking up of this pacific and free assembly, some will withdraw to the synagogue, and others to take a glass. If this man goes and is baptized in a great tub in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost, that man has his son's foreskin cut off, while a set of Hebrew words, quite unintelligible to him, are mumbled over his child. If one religion only were allowed in England, the government would very possibly become arbitrary,
If there were but two, the people would cut one another's throats. But as there are such a multitude, they all live happy and in peace. Voltaire's message is clear. Religious differences are trivial and separate men, while trade is important and brings them together. His conclusion that the plurality of religions in England leads to a more peaceful society is, of course, a covert criticism of France, where the Catholic Church was so dominant. The letters concerning the English nation also discuss Locke and Newton, thinkers then poorly known in Fallengin, but Voltaire is a past master at popularizing difficult material. Ask any school child today what they know about Newton, and they'll tell you about the apple falling on his head. And the survival of this anecdote is due entirely to Voltaire. He heard it from Newton's niece, and immediately understood that this simple, homely image was the perfect way of conveying the simplicity of Newton's explanation of the force of gravity. After Voltaire used the story in his letters concerning the English nation, everyone remembered it, and Voltaire left his mark on English popular culture. Voltaire struggled with the question of good and evil, the problem at the heart of his best-known work, Candide, which was published in 1759 and was a bestseller from the moment it appeared. Translated into every possible language, it remains the most widely read work of the European Enlightenment. It's even left its mark on our language. Expressions like pour encourager les autres, to encourage the others, or il faut cultiver le jardin, we must cultivate our garden, have entered common usage. In the best of all possible worlds, yes, that's another one, speakers of French or English quote Candide without even realizing it. After 1760, Voltaire took up residence in a chateau at Ferney, just outside Geneva. By now, he was the most famous living writer in Europe, and he became widely known as the patriarch of Ferney. He took up a number of public causes. In 1761, a Protestant merchant, Jean Calas, was accused of murdering his son, and sentenced by the judges of Toulouse to be tortured and then broken on the wheel. The legal processes were, to say the least, irregular, and the suspicion grew that the judges in this Catholic city had acted with excessive zeal out of religious bigotry. Voltaire became involved in the case and mounted an energetic. He wrote letters to those in authority and published a stream of pamphlets, culminating in 1763 in his Traité sur la tolérance, which begins with the historical facts of the Calas case and broadens out into a history of religious intolerance in European culture. Voltaire's writings had enormous impact on public opinion, and eventually the judges in Paris quashed the judgment of the Toulouse court. Too late to save Calas, but a huge victory for Voltaire, who'd learned an important lesson about how change could be brought about through the pressure of public opinion. Opinion rules the world, he wrote in 1764, but in the long run, it's the philosophers who shape this opinion. Voltaire said of himself that he wrote to act. Voltaire's name has become synonymous with a set of liberal values: freedom of speech, rejection of bigotry and superstition, belief in reason and tolerance. Një film, në fakt, që tregon qartë, besoj ju kam mbetur në mendje ca gjëra interesante nga Volteri. Ka shumë histori dhe ne e dim që filozofia na bën të reflektojmë për atë që shohim dhe dëgjojmë. Tani dua nga ajo që ju dëgjuat dhe që unë pash që mbajtë dhe shënim, se sigurisht në filozofi njerëzit dhe në refleksionin që kërkohet mbi atë çka shohim dhe dëgjojmë, janë shumë të kujdesshëm. Çfarë ju bëri përshtypje tek Volteri? Kush ishte ai? Dhe pse ne I japim një vend të rëndësishëm në mendimin filozofik dhe në historinë e filozofisë, pikërisht në këtë epokë ku ne jemi tani, në epokën që po studiojmë. Kush ishte dhe çfarë ju bën përshtypje tek Volteri? Po, Enea. Mund të ketë qenë filozofi I parë që ka hedhur bazat e liberalizmit social, dhe nga njëra anë ka kritikuar në një lloj mënyre racionalizimin e të drejtave njerëzore mbi të gjitha kur flitet për këtë lloj liberalizmi, dhe jo të hidhet poshtë nëpërmjet besimeve të brendshme, etnisë, racës, ose besimit. Seksualitetit ose çfarë lloji gjëje që përflitet tani, sado që ishte përshëndruar te besimi. Okej, faleminderit. Tjetër. Në një pyetje, në një gjë që ju duket, po, Adi. Për mua është I pari që kupton rëndësinë e armëve të influencës, domethënë si influencojnë njerëzit dhe si drejtohet një vend, ai e kupton që vetëm duke pas grupe masive njerëzish që besojnë ke diçka ose ndjekin diçka, mund të drejtosh një vend, dhe ai thotë që të ndjekësh kishën është gabim.
Është ateist? Jo, nuk është Nuk, bravo, ateist, nuk është ateist. Po. Njerëzit duhet besojnë diçka, po ai përpiqet që t'i bëjë njerëzit besojnë që ai mendon që është me drejta, edhe këtë gjë në një librit. Bukur. Faleminderit. Gerta? Më fal, Cindy, se ka ngritur dorën. Po. Është dhe përveç për të faktin që gjatë gjithë dokumentarit pam që ai kishte një mbrojtje të madhe dhe tekët të mbrojtë kishës katolike, por gjithashtu tregon se ai nuk është ateist, dhe kjo gjë bënte si përshtypje, që pavarësisht kësaj ai kurse ai nuk është ateist, por se beson në një forcë racionale, siç ai e quajnë, dhe që besonte se duhet të jetë për një barbajtje sa më të mirë të shoqërisë, duhet të kemi një bashkim. Bukur. Më fal, Rea, kishte më shumë dokumentari histori apo filozofi? Të dyja bashkë. Ku e sheh historinë dhe filozofinë? Ku ndryshojnë? Ose çfarë të bën më shumë përshtypjet e Volteri? Sepse aty ka, domethënë tregon që ai është përfaqësues i një faze të rëndësishme historike, edhe në Europë, është pragu i revolucioneve. Më shumë shikoj te pjesa historike se si ai kishte mundur që në Angli domethënë të botonte dhe pjesën më të madhe të veprës së tij filozofike. Ani? Thosha që janë të dyja, dhe historia duket për shkak se ai merrte ngjarje që kishin ndodhur përpara, i shkruante në libra nëpërmjet këtyreve, ai i jepte mendimin e vet filozofik se si duhet të ishin gjërat. Siç bënte me librin, duke treguar që duke nxjerrë në pa i tolerancën e kishës, se kjo duhet të ndryshonte. Prandaj janë të dyja. Kjo është shumë e vërtetë. Më fal, Adi një sekond. Nëse ne flasim për një mendim filozofik të Volteri dhe ky film edhe fjalët edhe përkthimi sigurisht që na bën të hym pak në jetën e tij. Dhe Franca nuk diskutohet, e kemi thënë që është një nga ato vende ku në epokën e iluminizmit gjen numrin më të madh filozofë iluminist. Kjo epokë në thelb të saj, çfarë ka? Rej, pse themi që është një epokë dhe ai ishte iluminist, e pam dhe në film. Në film thuhet që Volteri mbroni idetë dhe që idetë drejtojnë botën dhe në libra ai shprehet me këto ide dhe mbron që filozofia i jep formën ideve. Po. Pra, më shumë ka që neve të them mendimin ton, se sa vetë mendimin, sepse e drejta e të menduar dhe të shprehur, si thuhet tek shpreha që unë do ta mbroj të drejtën të thuash mendimin tënd deri në vdekje. Edhe sikur mos jem dakord me ty. Do mbroj të drejtën tënde për ta thënë mendimin tënd deri në fund. Kjo është një nga tezat më të bukura që nga Volteri u mor pastaj, paksa si borxh, dhe mund ta merrni borxh, edhe në diskutimet tuaja filozofike, edhe duke pirë kafe, Adi, do dukeni pak më filozof, se sa ata të tjerët që janë aty, por nuk kanë bërë filozofi. Po, patjetër. Gjithashtu mendoj që Volteri ishte nga ata që ishin inteligjent, mjaftueshëm që të kuptonin që mund ta bëjë një lëvizje, por duhet gjej një vend caktuar dhe kjo është pse iku në Angli. Bukur. Ne duhet të gjejmë pozicionimin ton edhe në jetën tonë reale, gjejmë pozicionimin ton ku ndihemi më mirë dhe ku na garantohet më shumë suksesi. Për të qenë vërtet ai që donte Volteri, se Franca kishte një censur shumë të fortë. Ai bëri aq shumë bujë është për arsye se ai vendosi një vend si Anglia. Bukur. A mendoni që është urrejtja për kishën që u censuruan veprat e Volterit dhe u detyrua të shkonte në Angli, në Francë? A mendon Ani që ka lidhje edhe me urrejtjen e tij? Ka lidhje, por nuk është thjesht vetëm urrejtja e kishës. Ai po kritikonte në përgjithësi mënyrën se si funksiononte bota, pra që shtetin i Francës, për shkak se vetëm kisha katolike ishte dominante, kisha katolike drejtonte shtetin, ajo vendoste se kush dënoi, çfarë ishte e drejtë, çfarë ishte e gabuar të tjerë. Dhe ajo që ai kritikonte ishte si funksiononte vendi. Edhe kur vajti në Angli, ai bëri krahasimin, kush është më mirë, kush është më keq. Dhe kjo ishte arsyeja se pse këto vepra u censuruan, për shkak se sistemi që ata po ndiqnin doli shumë keq krahasime me një sistem më të evoluar. Dhe ne dimë që ka një demokraci liberale të formuar edhe nga shumë anglez, siç ishte John Locke, që ai e ka si shembull, po ta vini të re në dokumentar, si modeli i politikanit liberal. Dhe Volteri, pavarësisht se filozofinë e bëri paksa të dytë në krahasim me historinë, se e pëlqente më shumë historinë, a mendon që kjo periudhë, Gerta, e dua nga ty të lutem përgjigjen, a mendon që kjo periudhë e iluminizmit ose historikisht, ju bëni dhe histori, dhe e lidhni mirë tani, dhe Ani shpjegoi shumë qartë, duket që e do dhe historinë, si ndodh në këtë periudhë, çfarë roli kishte Volteri si filozof dhe çfarë po ndodhte në Europë në këtë kohë? Atëherë normalisht nga historia kemi mësuar se feja dhe besimi ka luajtur rol negativ duke mbrojtur interesat e kishës, interesat e monarkive si dhe monarkët dhe privilegjet e tyre dhe interesat e tyre gjithashtu. Po. Por është Volteri, ai gjithashtu ishte intolerant ndaj kishës, por nuk ishte ateist. Për shkak se nuk hidhte poshtë Zotit, por thjesht hidhte poshtë kishën edhe interesat e tyre. Pak nëjsi ndaj saj. Kishte pak nëjsi. Po.
Sepse kisha në atë kohë shqipë, domethënë mbronte pushtetin edhe njerëzit po një të pushtetë. Mbret. Aty ku kishin dorë të vetë, Bukur, mbreti, nëse duam të kalonim nga një revolucion në një tjetër, në revolucionin, për shumë revolucionin borgjez që ndodhi, ishte përmbysja e feudalizmit, e monarkive të fuqishme në Europë. Kjo donte një ndriçim të mendjes, apo jo Xhana. Dhe Volteri kur flet për kishën, domethënë çfarë të bën përshtypje? Një urrëtie që ta shtypim të poshtrën, encrasser les femmes, është frëngjisht, po sigurisht ju e kuptuat dhe përkthimin. Kur thua ta shtyp të poshtrën, kjo e poshtër që nga feja. Pse ka që poshtër? Do me thënë, ku e gjen Volteri këtë burim historik dhe Ani tha bukur, kisha. Tamam, shumë e saktë. Ndërhyrje shumë e saktë. Bukur, shumë e vërtet. Okej, faleminderit. Xhan? Duke urrejtur fanatizmin, duke urrejtur vrasjen, një përgjakje masive që që kishin ndodhur kisha në shoqëri, le të themi. Ai ka të shprehjen që le të shtypim të poshtën për të hequr këtë pasojë negative që kisha sillte në historinë e shoqërisë. Po, Cindy, a mendon që ju lexoni, jam e sigurt, dhe unë po të pyesë se di që je gosi lexon. A të bëri përshtypje këtu ka një rast në dokumentar. Shprehet shumë qartë që Volteri merr dhe rolin si historian, filozof dhe avokat. Kë mbron Volteri në këtë kohë për të bindur njerëzit, siç tha Adi, për ta tërhequr opinionin dhe ne kemi nevojë për këtë lloj qeverisjeje, drejt asaj drejtësie që ai kërkon. Çfarë bëri Volteri? Sipas asaj që pam. Po, duke bërë domethënë njerëzit e thjeshtë, për të dhënë atyre të drejtën që ata duhet të kenë, zëri i tyre të dëgjohet më shumë, pasi në atë kohë kanë qenë edhe që të themi kisha apo njerëzit kishin një influencë shumë të madhe, për gjithashtu më bërë përshtypje në atë dokumentar, ishte edhe fakti që në vërtet ai mendonte që feja po ndante njerëzit, ose më thaj kisha, por ndërkohë, por do tregtia ishte një pikë shumë e rëndësishme dhe ishte ajo që i bashkonte, dhe prandaj i jepte një rol shumë të rëndësishëm tregtisë. A ka patur raste që ai ka bërë rolin e avokatit, Vanessa? Çfarë mbrojti? Volteri që të bëri ty përshtypje, edhe mua më ka bërë shumë përshtypje që kur kam qenë në shkollë. Kësjara që ka më me dorën lart. Po. Që të pista për faktin që se përket që ai ishte intolerant ndaj fesë, atë toleranca dhe harmonia fetare nuk e ka bërë keq askujt deri më sot, por është pikërisht mos toleranca e cila ka krijuar këtë klasafan, të cilën shoqëria jonë ndodhet edhe sot. Këtë Volteri ka trajtuar në librin e tij, një nga librat më të mirëshkruar të historisë së njerëzimit, që me titull Traktat me tolerancën. Aty ai ka trajtuar çështjen e besimit në fe dhe vetë raportin e individit me fe. Dhe gjithashtu ka trajtuar në qendër të saj historinë e Jean Calastra, i cili ishte një tregtar protestant në Toulouse të Francës, ku ai ishte i paditur nga gjykata e Francës për shkak se thoshte se ai kishte vrarë të birin e tij për vetëm arsye se ai donte të kthente pra besimin e tij nga protestant në katolik. Edhe e mori në shqyrtim Volteri këtë rast, prandaj shkruaj edhe librin e tij. Dhe gjithashtu, ai tregoi të gjitha ngjarjet e rreme dhe të gjitha mangësitë të cilat ishin nga procesi i paditjes së gjykatës. Më pas, Volteri thoshte se kishte një shprehje shumë të bukur, thoshte se aty ku rreziku ka dhe anë pozitive, pra ka dhe anë të mira, frika davaritet dhe mëshira pashime. Po, Enea? Mua një gjë që më bëri përshtypje te Volteri ishte fakti që tha edhe në qoftë se nuk do kishte Zot, njerëzia do ishte detyruar që ta shpika ata. Për mendimin tim, ai ka qenë edhe pak i bazuar në tiparet orientale të filozofisë, duke qenë se budizmi për shembull është një fe që fokusohet nga ana shpirtërore, po jo nga ana krijimtare e Zotit. Besoj se ka qenë edhe një nga hapat e parë që do ta shikojmë Enea që nuk është tamam si budizmi që ti adhuron dhe ma thuan çdo filozofi dhe unë kënaqem shumë se sa më shumë informacion të kesh për diçka aq më saktë je përzgjedhur dhe shumë gjëra të jetës reale. Pikën time kryesore që është në këtë lloj mënyre, tani neve të gjithë domethënë kur lindin në këtë botë do t'i japim një shëllim vetes. Edhe shumë filozof në vitet e mëvonshme kanë qenë ata që kanë thënë që Zoti mbase është një koncept më i lartë i njeriu. Dhe besoj që sosmëria më e lartë. I thënë gjithmonë deri tani filozofi. Po.
Pra, deri tani komentuam që Volteri ishte më tepër si historian dhe si filozofi historisë që kishte përjetuar Franca dhe shtriu idenë e tij më tej. Unë kam shënuar në tabel konceptin tolerancë. Por, përpara se të kalojmë këtu dhe unë do bëj një lojë të shkurtër me ju, që ka të bëjë me shkollën dhe me konceptin e tolerancës, doja që të flisja diçka që kishte lidhje me, është thjesht një pyetje, po ju shtroj, të cilës ju duhet të përgjigjeni në mënyrën tuaj personale, sigurisht gjithmonë, opinioni juaj është gjithmonë i pranueshëm në filozofi. Volteri ishte historian dhe dashuronte historinë. Por ai dha disa ide që kjo histori është shumë e vështirë për të studiuar. Unë nuk do bëj teorinë e Volterit, atë mund ta lexoni në tekst shumë mirë, unë dua të diskutojmë bashkë. A mendoni ju që studimi i historisë është i vështirë? E para një të më ngrej dorën kush ka qejf që të merret me histori ose të bëhet historian, të studiojë historinë. Ka ndonjë? Pse? Pse Joana? Pse është e vështirë historia dhe pse na duhet? A jemi të lodhur ne shqiptarët nga një histori që ndonjëherë ka dhe pasaktësira të cilat na çorientojnë personalisht? Si ka ndodhur lufta, kur ndodhi, ngjarje, data etj. A ka probleme studimi i historisë? Ka probleme studimi i historisë, për shembull, nëse do marrim rastin konkret për ne shqiptarët, ka qenë një luftë kaq e përgjithshme, kaq e gjatë, kaq e lodhshme, me kaq si të një viktima, edhe është ai dhe ndjesia e dashurisë që thotë që shikoj se ky vendi ka vuajtur, do të thotë nuk është se të zgjon një ndjenjë, le të themi si filozofia që të jep një lloj ndjenje që të mësojmë më shumë, të arsyetoj më tepër, të debatoj për çështje që e shikoj për ditë. Më thënë është diçka që ti e thua që unë e kam parë, e ka ndodhur dikur, që unë jam ka shekuj më vonë se do vazhdoj që ta mësoj. Okej, njerëzit në përgjithësi kanë nevojë për orientim dhe në historinë, ne kemi kaluar një periudhë diktature, si shumë vende. Sa të saktë jeni ju, ne shpesh herë dhe bashkë bëjmë debate dhe diskutojmë për disa tipare të asaj jete në atë sistem, edhe për sistemin që ju keni fatin të jetoni sot. Fati mirë apo i keq, ne jemi ende duke diskutuar dhe reflektuar së bashku dhe në filozofi, po jetoni në një sistem krejtësisht të lirë në krahasim me sistemin e kaluar. Sa rëndësi ka të dish histori? Enea, më faqe po ndërpres, Enea kot nuk e ngre dorën, se Enea thotë unë do ta shkruaj një herë historinë, po do më thotë tani se si do ta shkruaj historinë, se është shumë e rëndësishme, dhe që të njohësh historinë ka një rëndësi, sigurisht. Ta dim, jemi qenë njerëzore. Ani një sekond. Po. Historia ne siç e dim ka një rëndësi, ka një shumë mjaft të madh, edhe ajo ta tregon gjërat që normalisht ndikon deri tashmë. Në fakt komi, popull si jemi ne, në jonë, që nuk e nuk s'ka dhe por problemi i madh për historinë është pikërisht historianët të kanë prezente të pasionet të tyre, ose tek opinionet personale dhe jo tek faktet reale. Dhe madje unë do ta lexoj një libër nga Aurel Plazar, është pikërisht për historinë e Skënderbeut. Ne të gjithë dim nga historia jonë, nga librat shkollor që Skënderbeu ishte i vogël, është marrë në punë nga Osmanët. Dhe më pas të luan normalisht për të bërë strategjik një të ushtarë si që ti. Por, Aurel Plazar më pas nëzirë disa fakte që e është kontent për këtë gjë dhe thotë që faktikisht të Skënderbeu shtoi vetë në dëshirën e tij në dorë të Osmanëve. Dhe unë të si shqiptare, por një konsiderë si nxënëse, normalisht jam e gjëretuar dhe konfuzuar, si që është vërtet. Po, Ane, pse si shkruhet historia? Dhe kur duhet shkruar saktë mendon ti? A kemi ne paqartësi dhe çorientime nga pikpamja historike? Historia duhet shkruar saktë gjithkohës, për shkak se historia nuk është tjetër përveç se informacion. Dhe njeriu si që në njerëzore, sa më shumë informacione të ketë për një çështje të caktuar, do të marrë një vendim më të mirë, aq më të saktë, vendimin më optimal, le të themi. Por, duke qenë se ti ke informacione të gabuara për çfarë ka ndodhur në të kaluarën, ti nuk e di se çka ndodhur në të kaluarën, ti je personi i cili ka filluar të mëson gjithçka vetë. Duke qenë se mëson gjithçka vetë, hap pas hapi, do të jesh i papambetur krahasim me njerëz që e dinë se çka ka ndodhur më përpara. Ata të tjerë do jenë më përpara teje, do marrin një vendim më të mirë. Më shpejt, më të mirë dhe më të lidhur me realitetin se ku jetojmë. Pra, është një mesazh. Historia ka një rëndësi shumë të madhe, në mënyrë që ne mësojmë nga gabimet e personave që Patjetër. Ju e patë Volteri sa rëndësi dha historisë së kishës ai. Pse? Sepse donte në fundit tregonte se ku kishte arritur kisha. Çfarë pret njerëzimi nga ky institucion që ligjëron besimin dhe ku kishte arritur. Po Enea. Nëse ti do ta shkruash një ditë historinë, po jo si më të fortët, se historinë thot Volteri ndonjëherë shkruaj më të fortët sipas interesave të tyre. Po, fituesi. Bravo. Ti si do jesh? Nuk je fitues. Le të themi që nuk je, unë shpresoj të fitosh shumë në jetë. Të gjithë meritoni shumë.
por si duhet shkruar historia dhe a ka vlerë edukimi historia? Sepse këta ishin iluministë, historia edukon në një farë mënyrë. Historia është një propagandë e madhe, se me vërtet atë shkon flutuesi në fund të ditës. Për shembull, në rastin e Volterit, kur kapet me kishën, kisha e ka shkruar në një lloj mënyre ose tek societari, ka shkruar në një lloj mënyre që fuqizatët kanë qenë për synimin e përhapjes së fesë në vendet edhe të Europës lindore ose të lindjes së madhe. Për shkrimin e vendit të lindjes së fesë. Ndërkohë që realiteti është filloi me ato lloj qëllimi, Historia pasi ka filluar as me ato lloj qëllimi edhe në fund Në fakt, kalojmë pak më në realitetin shqiptar, historia jonë. Se më intereson kjo pjesë, a mund të reflektojmë ne filozofikisht për jetën që bëjmë, për historinë tonë? Për mendimin tim tek historia do të kapemi më shumë me anën negative të ngjarjeve, historive, se në fund të fundit nga ato mësojmë më shumë. Ndihemi pak të dhunuar Markela psikologjikisht ose pak sa më pak të zhvilluar se vendet e tjera nganjëherë dhe për arsyet historisë që kemi kaluar. Patjetër që ndihemi sepse kemi kaluar shumë si kom dhe ka shumë kombe të tjera të cilat na kanë cënuar dhe jo vetëm në atë kohë, por na cënojnë akoma duke marrë historinë dhe ndonjëherë edhe ne mund të gjykojmë vendimet që janë marrë si nga ne, si nga të tjerët për ne. Ose të pësojmë paragjykim dhe diskriminim se jemi shqiptar. Kjo ka ndodhur. Dhe kjo është gjitha prej një historie që ndoshta nuk është shumë e drejtë, ose që është parë ndryshe nga... është parë në këndvështrime të ndryshme. Kjo është e rëndësishme, Esmeralda. Po, më fal, kujtova se mbaroj. Jo, doja të thoja që thuhet që çdo histori ka dy anë. Por në një histori, do të thënë në historinë e një kombi, një populli nuk duhet të ketë, duhet të jetë kaq eksakte dhe saktë, sa nuk duhet të lëj vend për dyshime apo të ketë anë të tjera mendime. Shumë e vërtetë. Esmeralda? Unë do shkoj Markeles, mendoj se jemi pjesa shumë subjektive dhe do kemi makinën dhe ndjenjat veprojnë ne. Patjetër. Dhe pikërisht të ndjenjën ato që përbullojnë midis të vërtetën dhe... Të vërtetën historike. Po, Gerta? Do të thoya që historia nuk ka dy anë, por ka tre. E tyre, e jonja, personale dhe e vërteta. Prandaj u bën dhe 4, edhe këta mund të kenë historinë e tyre, domethënë. Gjithsesi. Po, patjetër është këndvështrim, përderisa është çështje këndvështrimi. Në fakt, si duhet jetë historia, thot Volteri? Këndvështrim e ne? Ti, Adi, më fal, ja ta mbaroj Gerta. Një sekond tuta. mendoj se historia duhet të bazohet në fakte dhe jo në opinione, që ashtu duhet të vështrohet me objektivitet dhe jo subjektivitet. Bukur. Atëherë nuk do kemi më këndvështrim. Kështu ka ndodhur dhe kështu ka ndodhur. Dhe ka shumë metoda që përdor historia, nuk është historia e krijuar thjesht në një muhabet në kafe dhe shiko, se unë vajta këtu dhe pash këtë dhe ndodhi kështu. Absolutisht. Historia ka fakte historike, ka arkiva, shtete, të gjitha shtetet historisë të tyre. Dhe kur do ta shohim në historinë më qartë, Ergi mendon? Asnjëherë, sepse historia është një manipulimi. Dhe mendoj që e vërteta vetëm përputhen interesat e të mëdhenj. Unë për shkakun kam një kundërargument. Ka ndonjëri kundërargument? Michel. Unë besoj se historia në të ardhmen do shihet më e qartë, për shkak se të marr parasysh që ne kemi studiuar civilizime para 1000 vitesh, që edhe mund të kenë pasur shkrim ose jo, përsëri dim shumë për to, për aq pak materiale sa kemi gjetur. Tani që do kemi të shumë video, xhirime, do jetë shumë e qartë. Shumë gjëra janë të fshehura, por në të ardhmen do të dalin në dritë, do të jetë vërtet. Pastaj ku kalon ca kohë dhe ftojmë pak emocionet historike, se historia ka njerëz që jetojnë, ne kemi njerëz sot e rik që kanë jetuar dhe në sistemin e kaluar, që kanë bërë dhe luftën. Kemi ende veteranë që jetojnë. Atëre, bukur. Ky është mesazhi që jemi historianë. Jo s'kundërbe, flasim, okay, varet me fakte, Ergi, nuk po flasim sa kohë ka kaluar, mund të kalojnë edhe 100 vite të tjera, kur të ftohen mendjet, kur të kthjellohet ngjarja. Po, Erik. Në rasti aktual që ne jemi në një klasë duke folur
Themi për historinë e kombit ton para shumë vjetësh, edhe nuk është se po e ndjejmë, atëherë e ndjejmë se jemi shqiptarë, po nuk është se e vuajmë, e orientojmë, si themi. Edhe jemi duke parë shumë objektivisht se ku jemi një 2-3 shekuj përpara ke Volteri dhe ai na jep mësimin e madh historik. Që historia ja një sekond. Po, Erik, se duhet dëgjoj. Të shprehem që kam dëgjuar diku që zakonisht historia shkruhet nga fituesi, por në qoftë se do të dini çfarë ndodhi vërtet në pyesni humbës. Bukur. Edhe një herë lutem? Nxjerr produktet e veta duke i ditur faktet se cili e mendon E përthyen në veten e tij, dhe normal. Prandaj Adi mendon ndryshe nga ty, mendon ndryshe nga unë, mendon ndryshe nga. Mendoj që është detyra disa njerëzve që t'i nxjerrin këto sigurisht. Mësimet që ne duam nxjerrë. Për këtë po themi, sa bukur Volteri e përshkroi gjithë historinë e kishës dhe na tregoi që ajo ishte intolerante. Ai tregoi raste kjo duhet bërë në histori. Dhe ai thotë, historia duhet të jetë objektive, që njerëzit të mësojnë nga ajo. Pse? Se ngjarja historike bëhet vetëm një herë në jetën e një kombi, nuk ndodh më njësoj. 2 revolucione janë njësoj, 2 manifestime, proteste të turmave në gjithë botën nuk janë njësoj. Qoftë nga frymëzimi, qoftë nga pjesëmarrja. Patjetër. Kjo është fakte. Fakte. Ja, një minutë, Erike, se u zatëm shumë dhe kemi edhe një temë tjetër shumë të bukur për të bërë. Tani unë do pyes, meqense Volteri thot tolerancë përsëri, kandidi ose optimizmi i tij që bazohet në tolerancë. Edhe Ani shpjegoi shumë bukur, ai flet kundër kishës, por prap thot ne edhe në mos ishte besim do ta kishim shpikur. Pra ai flet për një fe natyrore. Feja natyrore do të thotë që njeriu jeton në një shoqëri, por nuk kanë asnjë besim të caktuar qartë, as katolik, as ortodoks, as budizëm që përmendje ne atje. Jo. Pra ka një ligjësi natyrore. Përse duhet, ç'është kjo ligjësi? Me Adin kemi bërë dikur një debat. Ligje natyrore. Ka një energji. Dhe Volteri është pikërisht e kjo pjesë. E donte shumë Newtonin, ndikimi i tij ishte shumë i madh, e pat në dokumentar. Ai ishte lidhur shumë me shkencën. Domethënë nuk mund të ketë kish, të mirëfill kish, por ka fe, ka besim, ka naturalizëm, ka një fe natyrore, që do të thotë ne i nështrojmë ca rregullave, ca ligjeve. Shkencëtarët detyrojnë natyrën që t'i tregojnë natyrën ligjet e saj më të mëdha. Bukur. Dhe ne i dim shumë mirë, jetojmë në këtë botë, po kemi ca rregulla, ca ligje, kemi ca kufizime që na vinë nga natyra, por na vinë nga tjetri. Koncepti i tolerancës dua tani nga një fjalë secili nga ju. Jetojmë në një shkollë, jemi në shkollën Petro Nini Filozofi, e kemi përnder. Koncepti i tolerancës është një koncept që buron nga edukimi, ëh? Dhe gjithë ata iluministë luftuan për edukimin. Po, Cindy. Çfarë do të thotë tolerancë për ty? Është baza e demokracisë. Baza e demokracisë. Liri. Arsye. Humanizëm. Arsye. Paqe. Armë fuqishme. Shprehje. Mera, do lutem të dua të dëgjoj se do të vlerësojmë fundorë. Mirë kuptim. Ndjesjes së ardhmes. O zot, sa iluminist. Dashuri. Është dashuri. Bashkëpunim. Atëherë Adi, për ty, figura e një mësuesi tolerant në shkollë, ose një mësues intolerant, mendojmë të gjithë ju lutem, cila është? Këto vlerësoje si mësues tolerant. Unë kam një këndvështrim çik më ndryshe. Jo më tëndin personal. Ta respektojmë deri në fund. Po. Për mendimin tim, një njeri të jetë tolerant ose të mos jetë tolerant janë thjesht cilësi të njeriu. Patjetër. Ajo që unë vlerësoj, një njeri është qëllimi ose ai që ai do të arrijë për shembull, nëse një mësues vjen ditë për ditë në shkollë, zgjohet gjithmonë mëngjes për mëngjes me qëllimin që unë do shkoj në shkollë dhe do t'i mësoj nxënësve të mi për atë fushë që unë kam për të mësuar. Për Volterin në rastin tuaj. Ju mund t'jeni tolerant, mund mos jeni tolerant. Nëse ju keni për qëllim të mësoni mua, unë nuk ju gjykoj nga toleranca. Toleranca është thjesht cilësi. Ku e kupton që unë jam tolerant ose jo? E kupton një mësues tolerant? Tolerancë mund të jetë edhe ke njerëz pozitiv dhe ke njerëz negativ. Sigurisht. Një njeri mund të jetë tolerant se është frikacak ose një njeri mund të jetë tolerant se është edukuar të jetë tolerant është pozitiv. Bukur. Michel, ku është një njeri tolerant? Kush është tolerant? Për mua tolerant është një njeri që i lë të tjerët të shprehë mendimin e tyre dhe pastaj e krahason me mendimin e vet. Ose të tjerëve, saktë ose jo. Unë do të besoja që përdisa jam në fushën e edukimit, them që fëmia, nxënësi duhet edukuar me tolerancë, me respekt edhe ndaj mësuesit, sigurisht edhe mësuesi duhet edukuar, se është qenie njerëzore. Nuk duhet të ekzistojë toleranca se unë jam lipi pika. Bukur, bravo. Pra tolerancë e bazuar në vlerat që shoqëria dhe njerëzit kanë. Sigurisht ajo buron së brendshmi, po toleranca edukohet. Dhe Volteri na ka dhënë mësimin e madh historik të edukimit të tolerancës përmes një feje natyrore që ne të tërë besojmë,
Duam të besojmë, s'duam të besojmë, është çështje krejtësisht personale. Ani, për ta mbyllur tolerancën dhe lidhjen me fenë e Volterit, në Shqipëri ka tolerancë fetare? Shkurt të lutem. Ka shkak se njerëzit nuk janë një besimtar sa shpëtim në vend. Mendon ti. Mendoj që ka fare se është të shpëtin stadiume. Bukur. Ka tolerancë. Ne jemi merremi vesh me njëri tjetrin më shumë dhe kemi tolerancë. Po. Kjo është më tepër, domethënë arsye historike. Sepse siç e tha dhe Volteri aty, atë shprehjen e tij që një fe fjala e saj është pa gabueshme, çdo fe do vrasim një tjetrën dhe do të jetë multi, do jetojmë paqe. Kjo diversiteti. Po, diversiteti është më tepër tek populli që i ka këto fe. Sepse nëse në një popull që nuk është tolerant ndaj feve të tjera, po t'ishim shumë fe, ato do hanin njëra tjetër duke ushtuar derisa të vjen mirë. Sigurisht një shumë fetare kjo subkonsciente për çdo gjë ne si natyrë njerëzore në mënyrë subkonsciente ne veprojmë ose ndikohemi kur jemi vetëm dy persona. Që njëri të jetë mbi tjetrin, edhe kjo nuk ndodh vetëm kur janë dy persona dhe kur janë dy grupe njerëzish. Ndodh në çdo gjë thjesht ashtu jemi të gatuar. Pikërisht me këtë fjalë të Adit ne kalojmë tek Rousseau. Egoizmi njerëzor dhe kontrata sociale në shoqëri. Jemi fiks të egoizmi. Atëherë tema fillon për Rousseau, është një nga filozofët iluminist të Francës. Vanessa ma përsërit pak të lutem, ç'bën këta iluminist? Këta çfarë ishin? A ishin intelektual? Po, ishin intelektual, sinonin rrugën më pas të tyre dhe sigurisht arsye. Menduan ta ngrinin shoqërinë, ishin thelbi i iluminizmit, ishte arsyeja, të veprojmë në mënyrë të arsyeshme. Ajo që ne na duhet shumë sot dhe diskutuam gjithë minutazhin e parë të mësimit. Tek Rousseau gjejmë termin kontratë sociale. Kontratë sociale. Unë do ta shënoj sepse atëre, kontratën sociale. Kemi ndonjë filozof, ju kujton ndonjë filozof kjo kontrata, Joana? Hobbesin dhe Rousseau. Shkurtimisht, si u krijua ose si u bë Gerta, kontratë sociale, çfarë kuptohet? Çfarë është? Çfarë mban mend? Po, Rousseau mendonte se në gjendje natyrore njerëzit ishin të lumtur, në harmoni me njëri tjetrin. Po, ai mendonte të gjithë ishin në kaos. Edhe Adi sa po tha, ne jemi egoist. Ne jemi shumë egoist. A mund më thotë ndonjëri, çfarë ego keni kështu së brendshmi tani? Çfarë ju shtyn ndonjë gjë për shkolla? Ksiara? Ma thuaj tani, kë? Do të bëhesh dikush. Markela, cila është egoja jote? Bukur. Bile do të bësh gjithkush, të njohë një person, një djalë. Unë mendoj që egoizmi është shumë pozitiv, po që ka një problem tjetër, që njerëzit nuk janë të pastër dhe të qartë me vetveten. Domethënë, nëse unë jam i qartë për aftësitë që unë kam, për sa unë mund të arrij, unë vendos që unë mund të arrij si punonjës në një kompani shumë të madhe, dhe si punonjës që më i mirë, nuk duhet synojnë që unë të ndërtoj një kompani. Se unë nuk jam i aftë ta bëj. Okej, egoja është e brendshme. Por ego çdo të thotë, dikush do të dalim mbi tjetrin. Na ndodh shpesh në jetën tonë, është thyes pozitive. Kjo është kryesore, kjo është më e vështira. Kjo është më e vështira. Po themi në pjesën më të përgjithshme ne duhet të Hobbesi thotë, përderisa ka luftë, çfarë rrezikonin njerëzit e rik përmes luftës tek Hobbesi? Çfarë rrezikonin? Luftë të gjithëve kundër të gjithëve. Pse u bë kontrata? Me kë u bë? Erik. Jo, me radio, lutem. Po, Erik, dua dëgjoj ty. Kontrata ishte me qytetarëve të shohin sepse toleranca ishte zero. Njerëzit ishin njerëzit ishin vetëm për veten e tyre, asnjëri nuk pyeste për asnjëri pra. Po? Frika që i detyroi njerëzit që e kishin dorë ajo pashëri. Bukur. Tek Rousseau kalojmë në një koment tjetër të kontratës. Rousseau thotë kemi qenë shumë të lumtur në gjendje natyrore. Ju e keni bërë dhe një histori. Kjo gjendje natyrore për Rousseau, Gerta, çfarë ishte? Pse kemi qenë më të lumtur atëherë? Thotë Rousseau se sa sot që shoqëria është zhvilluar, shkenca e kështu me radhë. Në gjendje natyrore, domethënë njeriu ndjeshin gjithë të barabartë. Kishte vetëm dy
dashuri, dashuria për vetvete dhe mëshira për tjetrin. Në rregull. Po. Kjo s'na çon as gjikundi. Domethënë jemi në atë lloj statusi ku në gjendje natyrore njerëzit janë të gjithë njësoj. Një sekond, Adi, po. Prona private solli ka barazim. Po. Dhe për këtë arsye u krijua kontrata sociale e cila u nënshkrua midis qytetarëve dhe atyre dhe drejtuesit pushtetarëve, shtetit, u krijua një shtet. Po, Hopsi si e kishte shtetin? Joana, shteti Hopsi, cili ishte? Qa natyre kishte? Leviatani, thot Adi. Hopsi përkrahte monarkinë sepse monarku gëzon të gjithë të drejtat dhe liritë që më parë kanë qenë qytetarëve dhe Hopsi e shifte këtë formë si të vetmen, pasi ishte edhe një mënyrë që qytetarët mbaheshin në kontroll dhe të mos vazhdonte kaosi i gjendjes natyrore. Bukur. Tek Rusoi kemi një tjetër ide dhe faktikisht për këtë ai ish iluminist. Kontrata për Rusojin është midis njerëzve dhe shtetit. Kjo kontratë bëhet me vullnet të përgjithshëm. Cili është vullneti ynë? Ne votojmë. Thoshte Rusoi dhe ja japim qeverisjen një grupi njerëzish që vërtet mendojmë ne që mund na qeverisin më mirë. Dhe artimi i kësaj kontrate bëhet pikërisht sepse ne kemi të pamundur, thot Rusoi, që të heqim dorë nga egoizmat tonë. Shteti është ai arbitri që shuan këto egoizme. Enea e ke vendin këtu, Mirela këtu, Gerta këtu, Markela këtu. Dhe këtu qëndron pikërisht forca e Rusoit në politik, që shteti i tij fillon dhe krijon një marrëdhënie midis njerëzve. Në qoftë se ne bëjmë një grafik, se ju bëni shumë grafik dhe në fizik. Adi, nga Hopsi ke Rusoi, grafiku është në rritje apo është në ulje? Do me thënë, cili koncept qëndron më lart për ty si shtet? Për mua zysh Rusoi thot, bëjmë kontratë për të qetësuar egoizmat, i vlerëson të dy. Sipas tyre duhet të jetë një njeri që është në krye. Po vetëm se nuk i përkrah për diçka tjetër, zysh. Një njeri që është në krye nuk duhet të jetë sepse ai ka pushtet ose ka influencë. Ai duhet të jetë atë që njerëzit besojnë kaq. Dhe ka një detyrë që ti aty të bëj ca detyra. Të bëj ca detyra, siç bëni detyrat e shtëpisë. Kjo është pjesë e rëndësishme, por në evolucionin kësaj të filozofisë, Ruso për ty qëndron pak më i moderuar si shtet, si koncept kontratës sa Hopsi? Po, sigurisht që qëndron, pasi besoj se si shtam neve, vendosja e kontratës midis qytetarëve dhe shtetit, besoj se vini si një nevojë e domosdoshme, pasi duhet patjetër që të jetë dikush në krye që të vendosi punën në rregull dhe në baraspekt. Si në një familje, kur dikush sigurisht do të mbajë një, kemi vetë qeverisje në familje, kemi demokraci, kemi lirin ton personale, po ka dikush dhe erdhi babi, shpejt gjithë rregullohemi pak në pozicionim, bëhemi pak më të respektueshëm. Jo, ashtu duket, shpresoj të vërtetë, Adi, se ndryshe i bie që është çështje edukimi, që ne kemi një shoqëri që duhet të ketë një rregull dhe shteti qëndron me gjithë qytetarët. Po. Ja, një sekond. Leviathan. Edhe nëse tregon se njerëzit në vitet asnjëherë nuk do të ngrihesh në ekonomi. Do të ishte pushteti suprem. Ndërsa te Rusoi do të kundërta. Do të thënë janë pikërisht njerëz ata që kanë ata si të pushtetit, nëse qeveria nuk përmbush kërkesat që ata duan, atëherë ata kanë aftësi që të arrin brenda. Atë se jo të Rusoi mbështesën. Bukur. Vullneti. Atëre vullneti për të cilin flet Rusoi është pikërisht ai vullnet i përgjithshëm i njerëzve ku shteti sigurisht që ekziston dhe ka detyrë të shuaj egoizmat tanë të na qetësoj ne, thotë ti ke drejt, ti nuk ke të drejtë, se ka një sistem të fuqishëm gjyqësor, siç është edhe Volteri, dhe ky shtet është i rinovueshëm. Domethënë në momentin që njerëzit kuptojnë që ky sistem dhe Vanesës ja plotësisht të drejtë dhe falenderoj që e kapi këtë element që është shumë i rëndësishëm në politikë. Tani, ne do organizojmë një debat për disa minuta. Po, një gjë shumë paradoks. Shteti kur bëhet me njerëz. Po. Nëse shteti do ndaj njerëz, do ti këtu. Jo, ligji, shteti me ligji, ka ligj apo jo? Po, nuk do të kemë shteti njerëz, që kanë egoista, që kur jeva për pushtet. Do fillojnë të veprojnë për njerëz të egosituar. Ka një koncept Rusoi fantastik. Thot, këtu është shteti. Dhe shteti ka aparatin e tij, ka dhunën që të shuan çdo njeri që prish kontratën. Këtë e ka thënë dhe Hopsi, këtë e thotë dhe Rusoi. Dhe këtu është individi, jemi ne të shkretët, një grup individësh
që kemi votuar për këtë shtet. A ekziston rreziku që këta grup personash, siç tha shoku me shumë të drejtë, pasi marrin pushtetin, krijojnë një pavarësi nga ne, bile mund na kthejnë dhe kundër. Edhe thotë që shiko, ti mos zgjodhe mua, votove për mua, po unë tani mendoj për kombin, për shtetin, s'mendoj më për ty si individ. A jemi ne në shoqërinë shqiptare në një situatë të tillë për të mbyllur konceptin e shtetit? Jo vetëm ne, kemi korrupsionin, korruptimi që thotë Rusoi, që ndodh në këtë forma. Ne kemi bërë kontratë, ata kanë bërë kontratë me djallin. Ne kemi bërë kontratë me ata kanë bërë kontratë me djallin. Shiko se çfarë koncepti për shtetin historik, në mënyrë historike, Adi shpreh që njerëzit që zgjidhen në politikë, dhe që në fakt nesër unë mendoj të jeni ju që bëni filozofi, të drejtoni shoqërinë dhe shtetin, se pa arsyetuar nuk mund qeverisësh. Kush ishte i pari që tha, ai mbreti në krye duhet të jetë filozof? Kush e tha, mbreti filozof? Platoni. Që në shekujt para Eroson, Platoni thonë mbreti të jetë filozof. Pra dikush që di filozofi, urtësi, dituri. Ai mund qeveris. Ti je pushtetin personave, Michel çfarë bëjnë ata me ne pastaj? Ata na injorojnë. Na injorojnë. Fiks. Ata na injorojnë. Ja, ta mbaroj djali. Po. Po, pra prandaj mendoj unë se ti je politikan, nuk duhet të ekzistojë fare si punë. Sepse profesion. Mund të bëj politikan, ato e shikojnë më tepër si biznes, si mënyrë për të bërë lekët për vete, sesa si detyrë. Ndaj shoqërisë. Dhe Rusoi thot, ajo e drejtë natyrore e barazisë që kishin njerëzit, duhet kthyer në të drejtë pozitive. Çdo të thotë. S'kemi pas asnjëherë barazi. Të drejtë natyrore, janë të drejtat me të cilat ne vim, apo jo? E drejta pozitive kush është? Paula, kush Pra shteti duhet të ndikojë që kjo e drejtë që unë vi në këtë botë, si një qenie me gjithë të drejta, duhet më garantohet nga ligji. Këto janë shtetet sociale sot. Mos jemi fare as pesimist, unë jam optimistëve, pavarësisht se kam kaluar gjysmë shekulli jetë, që ju do të jetoni në një shoqëri shumë të mirë se jona. Pse? Sepse e pamundur mos e kuptojë individi rolin që shteti ka, dhe shtetet sociale sot janë provat më të mira të kësaj, ku e drejta natyrore që kemi bërë në filozofi afrohet me të drejtën pozitive. Pra, sot ju e dini Këshilli i Europës i kërkon llogari çdo shteti që nuk respekton të drejtat e individit. Çfarë tregon kjo? Që ne po shkojmë drejt së drejtës. Kur unë vi si njeri në këtë botë me një numër të madh të drejtash, duhet të vi në një shoqëri dhe në një shtet që të më garantoj këto drejta. Ndryshe, egoizma do ketë gjithmonë, luftë midis nesh ka gjithmonë, ne përpiqemi që të kemi në bazë tolerancën që tha Volteri dhe të sheshojmë përmes edukimit mosmarrveshjet. Ato do ekzistojnë po, dhe natyrën njerëzore janë. Ne do bëjmë dhe psikologji vitin që vjen. Do të shikojmë se sa së brendshmi si shta Adi, nga subkonscienca burojnë shumë veprimet tonat. Dhe sa e rëndësishme është kjo në raport me pjesën e të ndërgjegjshme, të edukimit. Tani, do të bëjmë një debat të shkurtër, që ka lidhje me një temë që Rusoi kishte shumë për zemër dhe Adi ka shumë për zemër, se është pjesë e shkencave të natyrës. Ne të shkencave shoqërore dhe politike jemi pak përballë, jemi miq me njëri tjetrin. Tani, Rusoi në Akademinë e Dijonit bëri një debat shumë të madh atje, ku shkoi, saqë fitoi pik shumë si një intelektual shumë i mençur. Pyetja e Rusoit ishte, mund ta shënoj që ta keni përballë. Si ka ndikuar shkenca? A i thot artet, Rusoi unë do them teknologjia, do ta përthyem Rusoi do them në shekullin tonë. Në zakonet e jetës së njerëzve, ose në të përditshme. Së njerëzve. Se si ka ndikuar shkenca dhe teknologjia, unë dua nga ju të ndajni si që jeni ullur, kështu në grupe. Do pres 5 minuta. Do të shënoni në një flet, komente tua dhe argumentat pro dhe argumentat kundër. Sigurisht, kjo çështje është çështje e madhe, unë do shikoj dhe formimin tuaj, në fakt dhe mënyrën se si do të debatoni. Në këtë debat dua që secili nga ju të thot argumentin e vet, idi në një letër, të lutem, shkruaj një letër, të ju thotë Adi, do të më zgjidhni nga një lider në grup që unë të kuptoj cili është grupi me argumentat pro dhe kundër, mund të zgjidhni si të doni, dhe pastaj do flasi një argument pro, një nga grupi tjetër që është kundërshtar, dhe me radhë. Ju grupi juaj do jetë kundër rolit, pra shkenca ka rol negativ, jo kundër. Jeni kundër Rusojit, e kupton? Në fakt jeni pro Rusojit. Rusoi thot shkenca e prishi njeriu, jeni si Rusoi. Ju jeni këtu, jeni pro. Shkencës
dhe kundër Rusojt. Bukur. Atëhere, kalo te grupi këtu, afrohemi te shokët, edhe juve, Markelajt edhe ti këtu, ku shkoni dhe diskutoni për 5 minuta çfarë, si ta bëni një debat të tillë. Dakor? Shënoj aty dhe flasim. Puna në grupe përfundoj, të ngrejnë dorën kush është me argumentat që shkenca dhe teknologjia ka ndikuar pozitivisht në zhvillimin e shoqërisë. Jo. Okej, ulin duar, faleminderit. I bie pjesa tjetër është argumenti kundër. Është si Rusoi, që shkenca dhe teknologjia e prishin njeriu. Thotë Rusoi, i prishi atë gjendje natyrore, krijoi egoizmin që unë të jem më i pasur, unë të kem më shumë shkencë, unë të kem më shumë etj. Fillojmë atëherë argumentin. Fillojmë nga skuadra, nga grupet që janë me tezën që shkenca ka ndihmuar njerëzimin. Ju lutem, ju që do jepni kundërargument shumë të vëmendshëm ndaj shokëve. Do t'i lëm të flasin, do t'regoni që jeni qytetar, e dim kulturën e debatit si bëhet, të paktën në filozofi, sapo folëm për tolerancën, duhet jemi korrekt edhe ndaj tjetrit. Fillojmë. Kush e do fjalën? Po, fillo, Siara. Do bërtasësh pak të lutem, se ti je shumë e qetë, që të dëgjojmë të gjithë dhe të japim përgjigje. Atëherë, unë jam me shprehjen që pa ndryshim nuk ka zhvillim. Teknologjia është aplikimi i shkencës dhe ajo bindi si një nevojë e domosdoshme për lehtësimin e jetës së individëve. Ajo ka shumë të mira të cilat kanë ndikuar pozitivisht në jetën tonë, duke na ndihmuar të lidhemi dhe të bashkohemi me grupe njerëzish në çdo skaj të botës. Ajo gjithashtu ka ndihmuar rritjen e inteligjencës njerëzore dhe aplikimin e profesionit të individit me një fushë të caktuar. Bukur. Mbaroj një argument. Jo. Mbaroj një argument. Po. Kalojmë te një argument kundër kësaj që tha shoqja. Filloj. Paula, po. Ti je dakord deri diku si fillon debati? Sigurisht, deri diku jemi dakord domethënë që shkenca dhe teknologjia kanë ndikuar në jetën e njerëzve, por ka edhe anë negative. Atëherë mendoj se njerëzit kanë ardhur mendoj se njerëzit kanë ardhur në botë nga me mund. Si vjen nga me mund. Nga evolucioni. Evolucioni me mund. Majmunët, siç e dimë, ecin në një formë të krusur dhe pse ne kemi rënë shumë kohë domethënë jemi në këtë strukturë që kemi sot, njerëzit duke përdorur teknologjinë dhe telefonat gjithkohës, por i kthehen sërish atje duke qëndruar gjithkohës të krusur mbi telefon ose mbi tapetin e tyre. Gjithashtu kjo përveç se ka ndikuar në strukturën tonë trupore, më së shumti të rinj, ka sjellë tek syt, gjithashtu dëmtime dhe të sjellin gjithashtu një shkatrim dhe një problem më të shumta shëndetësore. Bukur. Mbaroj argumenti kundër. Një argument tjetër. Joana? Nuk e përshtojmë pjesën që shumë në vërtet shkenca të zhvillimit dhe shkencë të teknologjisë ka sjellë dëme në shëndetin e njeriu, siç ka të rinjve domos. Të rinjve si që jemi ne siç ka Paula. Po unë mendoj që të përdorësh shkencën dhe teknologjinë dhe ti të rish në telefon, marrë një shumë konkret, të rish në tablet, para kompjuterit, është zgjedhje personale, është zgjedhje e individit. Unë zgjedh të ri para laptopit 2 orë, unë zgjedh të ri 3, 4, sa të më sytë e mi, ndërto unë mund të ri një pozicion të drejt para laptopit dhe shpina ime nuk dëmtohet, mund të ri 1 orë, mund të ri sipas rregullave që janë me pushime dhe kepe, nuk është do sjellë një dëm për shëndetin. Te Joana, bukur. Mbaroj kundërargument. Në lidhje me të. Është që mbështeset shumë për shkak se jemi ne që përdorim teknologjinë dhe teknologjinë. Një sekond. Adi, argument jo kështu. Ti mendon si mendon? Po unë mendoj që kjo që thënë është e vërtetë, po bravo. Arsyeja se ne jemi në një moshë
pak më të madhe. Domethënë, si një fëmijë 7 vjeç nuk e gjykoj dot që duhet ta harxoj 3 orë në kompjuter, pastaj ta harxoj 3 orë në mësime. Nuk kemi koshiencë akoma për gjërat që bëjmë. Po unë e shikoj kështu, unë njerëzit e gjykojnë shumë diçka kur është duke ndodhur, që të mos ndodhet. Domethënë për mendimin tim, ne nuk është se jemi një shoqëri e teknologjizuar. Ne jemi drejt rrugës për të qenë një shoqëri e teknologjizuar edhe duke qenë se këto ndryshime po ndodhin aq shpejt se qëllimi i teknologjisë është që të përshpejtojë jetën e njerëzve. Domethënë, një punë ose një veprim që ti do ta kryeje për një sasi të caktuar kohë, që koha është gjë e rëndësishme, ti e krye për shumë më pak. Gjithashtu ti e mundësinë ty që kur ti je e zëm shtrirë në krevatin tënd në orën 2 të natës, nëpërmjet kompjuterit, telefonit ose pajisjeve tjera teknologjike, ti ke mundësinë të jesh qenie produktive. Që po të shohim stërgjyshrit tanë, ata duhet të çojnë ekipin librari, domethënë mënyra se si zhvillohen njerëzit me teknologjinë është shumë herë më e përshpejtuar se çdo ishte pa teknologjinë dhe kjo është arsyeja pse ne e përdorim atë. Bukur, Adi është pro, ishte pro, e kuptova. Mbaroj. Jora, një kundërargument. I kujt? I veseve. Rusoj në vend. Po. Po. Një sekond. Bështa kjo zhja jonë për i para kompjuterit, që sa këtë durat të zhja jonë, vreta jonë se sa e vendosin dhe në kufirit. Kësa profesori, shina e gjithë kësa është që dhe shketë, në thënë pjesat në cilët ka lidhur kjo përgjesi në para kompjuterit ose para telefonit, është vetë nga shkenca. Është shkenca lidhë? Ngreni zërin, goca, se zëri dhe tonaliteti është dhe pak besueshmëri në debat, ë? Shkenca me jetë atë çfarë ne kërkojmë, atë çfarë ne duam. Edhe pikërisht shpëton këtë gjë, se nga kthehemi së klasave. Edhe ne këtu fillon direkt, nuk do të shkenca me se të para për ne tonë. Ne mbase na pëlqen diçka, duam të rinë të kosh më gjatë, që si çon se njëri ka programuar atë, që të jetë shumë tërheqëse, normalisht unë nuk kam eksperientë. E të rritë vjetor. Edhe kishin ai të shokut komplet. Po, Michel, më thuaj, ti të argumentoj më shumë të dhe pastaj kalojmë te argumenti kundër. Parë shumë internet që ka njerëz, domethënë në përgjithësi trim te gazeta, që përpiqen që online të marrin një punë egoje që të respektojnë dhe thyrë rekorde motorore për lojrat të ndryshme. Njëri pasi kaloi duket 2 ditë rresht pa duke luajtur pa pushim, kur përpoq të çohej, u çua por pastaj urrëzua më njëherë për shkak se venat arteriet nga ishin bllokuar nga ajo dhe vdiq. Ndodhi, raste të tilla ndodhin. Kalojmë një argument tjetër. Michelit, po. Ti si persona ke ideale bërës ose kishte një ego, ishte njeriu që kishte egon. Ti si Michel. Po, do ta bësh? Unë jo. Atëherë zgjidhja jote. Bukur. Shembujt janë argument. Goca, ju lutem, debat shembujt janë argument, Joana. Kjo shton mënyrat, domethënë rrugët e egos. Sigurisht dhe varësinë që ke nga një sekond, do flasim të gjithë se unë dua të dëgjojnë që të gjithëve. Po, ti je në argumentin kundër. Po, jam gjithashtu pro shkencës, domethënë. Dhe unë gjithashtu mendoj, po është fakt që shkenca ka dhënë një ndihmë shumë të madhe për shoqërinë tonë, që se ajo ka lidhur edhe me gjithashtu unë kam lexuar për shkencën dhe për efektet pozitive që ajo ka pasur te njerëzit, se gjithashtu di që ajo ka qenë ndihmë shumë e madhe edhe për katastrofat e ndryshme natyrore që mund të jenë bërë. Siç disa shkencëtarë të Europës kanë arritur të shkruajnë disa filtra shumë të sofistikuar për të mundur ujin e ndotur, pra këtë të ujit të pasur që ka qenë një ndihmë shumë të madhe. Kjo shkencë. Përdorimi gjithashtu edhe të pjesë që është diçka shumë e rëndësishme, pasi ka bërë të mundur që ka pafund shkenca. Po. Jo, nuk do shtosh. Është argumenti kundër. Jo, është kulturë e debatit. Po. Absolutisht ne nuk i hedhim poshtë asnjë ka benefite që ka shkenca. Po të kthejmë kokën nga ana pozitive dhe nga ana negative, ka disa gjëra që janë më themelore për njeriu. Sot ti nuk ke privatësi, ti hap një faqe në Instagram dhe është shumë e thjeshtë unë ty të marr foto, të përdor fotot e tua dhe është shumë e thjeshtë. Pastaj ke edhe pjesën tjetër. Joana thonë që ti ke zgjedhjen tënde dhe do zgjedhjen tënde. Po si ai djali që bëri dhe vdiq,
ka pasun njerëz që e shikojnë dhe bëjnë tjetër gjë. Ajo egoja influencohet edhe nga gjëra dhe nga shumë që shikojnë nga të tjerë. Ata do thonë dish, po punë e madhe, ke sa të buash, këtu janë gjithë shqiptarët lojra gjithë ditën. Problemi nuk qëndron as ke teknologjia, ke asnjë lloj gjë tjetër veç se ke vesi. Problemi i njerëzve është nuk duhet të bëhen të varur ke diçka. Domethënë nëse ne vazhdojmë ta jetojmë jetën siç e jetonim pa teknologjinë, vetëm se përdorim teknologjinë për ta përshpejtuar ose për të marrë nga ajo atë që duhet, atëherë do kishte pafund benefite. Nuk kemi pse ta përdorim teknologjinë që ti të rish në shtëpi dhe të lush gjithë ditën lojra. Ti teknologjinë mund ta përdorësh për shembull 1 orë me anë të orës ti mat kaloritë se sa do djegësh kur ti del për vrap ka aplikime të pafundme. Këta argumente tham, ani tjetër. Unë thosha që nuk varet nga teknologjia si çfarë ndikimi ka, varet nga njeriu, për shkak se njeriu është pikë, njeriu e përdor. Tek shkenca për herë, njeriu ka aftësinë që të logjikojë. Ai thotë, asgjë në këtë botë do të thonë nuk është ndarë me fikse. Çdo gjë siç kemi parë neve ka fëmijët e veta, ka të këqijat e veta. Kjo tani varet se si do e përdorim neve. Nëse ne kemi për qëllim që të bëjmë për mirë, pra që ta ndihmojmë njeriu të avancojë, por jo të dëmtojnë shëndetin e tij, atëherë ne i informojmë njerëzit mbi dëmtimet që do të sjellë përdorimi i tepërt. Dhe çdo kush e di këtë, nëse ai do dojë që ta përdorë më shumë se duhet, do të sjellë pasoja, zgjedhja e tij, nuk është problemi i teknologjisë. Prandaj ti po jeton në shoqëri. Po pra, shoqëria mban përgjegjësi për individin. Shoqëria mban përgjegjësi duke ndihmuar, duke informuar atë. Nëse ai do të bëjë sipas kokës vet, shoqëria nuk e bën dot, nuk e ka dot trezor. Po shoqëria të influencohet se ti instinktivisht imitosh. Dikon. Një sekond, mbaroj po. Janë pro shkencës dhe pro teknologjisë, pasi shkenca gjithashtu ndihmojnë në zhvillimin e mjekësisë. Si zhvillojnë ndihmojnë në zhvillimin e mjekësisë për një hap drejt përparimit të njerëzimit. Shumë sëmundje që deri më parë ishin të pashurueshme, tani e kanë zgjidhje. E kemi thënë, dua argumenta të reja, jo ato që kemi thënë. Dëgjoni shokun me vëmendje. Bukur. Tani, meqense e tham në këtë mënyrë dhe mua m'pëlqen. Po, jora për ta mbyllur me kundër. Është njeriu pastaj, ajo që tham deri tani, që menaxhon, që zgjidh. Ky debat nuk merr fiton ti apo unë. Ky debat është i hapur. Dhe mua m'pëlqen që ju, edhe pasi ta mbarojmë të orë filozofie, ajo që fiton është koha. Është çështje bukur, është çështje personale, është çështje formimi, është çështje të menduari. Bravo. Dhe deri tani, unë si mësuese, e dëgjova mendimin tënd dhe nuk do vazhdojmë pafundësisht. Unë si mësuese jam e kënaqur që ju e dini këtë problem, vetë kam shqetësim përdorimin e celularëve tuaj dhe teknologjisë edhe në orë të mësimit kur nuk duhet, por më pëlqen dhe shumë kur e përdorim që duam bëjmë një punë, një detyrë që mund të hyjmë në internet dhe e kemi aty realisht në kohë reale, atëherë kur neve duam. Rousseau thotë, nëse shkenca lindi se u krijua egoja që unë duhet të kem më shumë se sa Maria, unë duhet të bëj çik shkencë më shumë, të paguaj më shumë. Mua më pëlqen shumë dhe një nxënës që më tha dikur, zysh, ajo lufta që po thoni ju, tha që teknologjia e armëve dhe e tha shumë i lidhet me politika të caktuara. Njerëzit kanë luftuar me njëri tjetrin edhe në kohën e Thomas Hobbesit, edhe në gjendje natyrore. Kanë luftuar me mjete rrethanore, pra luftën nuk e bën arma, por qëllimi. Pra gjithçka që mësuam ne në këtë orë është që gjithçka varet nga individi. Dhe Rousseau që ishte kundër dhe pranonte një barazi, asnjëherë ne s'mund të themi që do t'i kthehemi historisë pas, dhe do ta bëjmë njeriu pa teknologji, pa shkencë, është e pamundur, se pa shkencë e teknologji nuk mund të zhvillohet shoqëria. Po, ne mbaroj minutat e debatit, s'është me kohë, dhe koha në filozofi është gjëja më e shtrenjtë që kemi. Meqense ky debat është i hapur dhe unë do dua shumë që të bëni detyrë në lidhje me të, do ta mbyllim temën sot me një detyrë që do ta shnoni përpara se të jap vlerësimet. Rousseau i flet për procesin e edukimit dhe ka një libër shumë të bukur, Adi, që do ta sjell unë ty. Më ke kërkuar edhe një libër tjetër. Një libër që quhet Emili, një djalë që shkon në shkollë, disa nga ju e kanë lexuar, lidhur nga prirjet natyrore të tij. Detyra juaj është një ese që do jetë ke portofoli juaj. Sa ndiheni ju si Emili në shkollën ku studioni? Pra, a vini me qef në shkollë, a bëni lëndë që dëshironi, a keni mësues si vërtet ju edukojnë ashtu si kurse duhet? Eseja, ju lutem të jetë gati për orës që vjen që unë ta fus në portofol dhe të merrni vlerësimin. Këtë ta shkruash në ese, Adi. Atëherë, unë personalisht u kënaqa shumë. Nuk i ndjeva që ishin 2 orë, mu duken si 45 minuta. Ne kemi mundësi që të flasim shumë më tepër. Do takohemi bashkë prap orës që vjen, 2 orët që vijnë, por
do vlerësoja shumë grupin këtu, që ishte në argumentin e Rusojt dhe gocat në fund pro rolit të shkencës, pra dhanë argumenta më të sakta, jo se s'kan të drejtë skuadra tjetër, të gjithë kemi të drejtën tonë, të japim opinionin si të duam. Unë duaj që të mësojmë më shumë kulturën e debatit, do t'ju vlerësoj të gjithë, do t'ja jap notat të gjithëve, pa përjashtim, vlerësimin e vazhduar, vjen shumë shpejt dhe përfundimet e 3 mujorit. Ju uroj që këto që kemi thënë këtu të jenë argument për ju dhe në mjediset e jashtë shkollës, jashtë orëve të filozofisë, edhe në familjet tuaja, sa më të arsyeshëm dhe sa më të kulturuar në debat, aq më përpara ecën shoqëria. Ju lumt, një duartërkitje për të gjithë. Faleminderit.